Ashtu si kurse që është paralajmëruar, nesër pritet të filloj procesi regjistrimit të popullatës në Republikën e Kosovës. Ky proces po fillon në Kosovë, edhe pse disa shtete për rreth e kanë shtyrë regjistrimin. Edhe pse ky është një proces shumë i nevojshëm, regjistrimi i popullsisë këtu te ne ka mangësi thelbësore konceptuale, teknike dhe organizative, disa prej të cilave edhe me prapavi të qartë politike. Madje çështja e regjistrimit, kështu siç është planifikuar në Kosovë, paraqet edhe ndërmarrje antiligjore. Unë nuk do të flas këtu për mangësi teknike, sepse ato janë të pafundme, por për ato ligjore e politike, dhe këto janë vërejtjet tona. Së pari, nëpërmjet planit përpiluar të regjistrimit, shkelet ligji për regjistrimin e popullsisë të ekonomive familjare dhe të banesave në Kosovë. Ky proces është antiligjor për së paku tri arsye. Po i përmendim e rrallë. Së pari, për arsyen se ligji për regjistrimin e popullsisë të ekonomive familjare dhe të banesave në Kosovë, në nenin 5, thotë se autoriteti i vetëm për organizimin e regjistrimit është Komisioni Qendror i Regjistrimit. Ky nen po shkelet me vetë faktin e emrimit të një institucioni tjetër nga Komisioni Qendror për Regjistrim, siç është UNOPS-i, për të marrë po ashtu me një pjesë të regjistrimit të popullsisë në Kosovë. Bile nga ky aspekt, shkelet edhe nenin 22.1 i këti ligji, i cili thotë se përderisa institucioni autorizuar me këtë ligjë është duke kryer procesin e regjistrimit, nuk guxon që asnjë institucion tjetër paralel, duke përfshirë edhe ndonjë institucion tjetër ndërkombëtar, ta bëj të njëjtën gjë. Arsyeja e dytë është se në nenin 7.1 të këtij ligji thuhet se regjistrimi i popullatës ndodh në tërë territorin e Kosovës. Ky nen po shkelet me faktin që Komisioni Qendror i Regjistrimit, pra këtij komisioni nuk po i lejohet që ta regjistroj edhe popullatën e tri komunave të veriut të Kosovës, si dhe pjesën e veriut të Mitrovicës. Kurse në nenin 3.a të këtij ligji, thuhet se regjistrohen edhe ata që përkohësisht jetojnë jashtë Kosovës. Kjo do të thotë që Republika e Kosovës ka të drejtë ta regjistrojë edhe diasporën tonë nën këtë kategori, që ligji e definon si ata që jetojnë përkohësisht jashtë Kosovës. Ky është aspekti ligjor. Kurse problemet politike që janë me këtë proces të regjistrimit janë me sa vijojnë. Ato kanë të bëjnë kryesisht me planin e Atisorit. Për arsye se në aneksin 3 të këtij plani, në nenin saktësisht 14.1, pra kur e dim që Serbia e fryn numrin e serbëve të ikur nga Kosova deri në 230.000. Merni me mend, serbët që jetojnë në Serbi do të regjistrohen, kurse diaspora jonë padrejtësisht është përjashtuar. Kjo është një padrejtësi e madhe. Në anën tjetër, Serbia me ligjin e vet për regjistrimin e popullsisë e përfshin atë diasporën e vet, kurse neve po na mohohet po e njëjta gjë. Kjo është një pabarazi e papranueshme. Kjo ka implikime tatashme politike, përmes përjashtimit të diasporës sonë në një rënon, si dhe me përfshirin e numrit të fryrë të serbëve të ikur nga Kosova, po synohet krijimi një realiteti të ri demografik dhe një raport i gënjeshtërt numerik në mes shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë, ashtu si kurse gjatë viteve 40-50 pas kolonizimit të kombinuar me shpërnguljen e shqiptarëve. Ky proces aktual i regjistrimit të popullsisë po ashtu e legitimon popullatën kolonizatore serbe të vendosur nga Kroacia e Bosnia gjatë viteve 90 nga regjimi i Miloševićit. Kurse në nenin 14.2 të këtij aneksi të planit Atisorit, Peter Faithi, në përputhje me ndryshimin e realitetit demografik në Kosovë, mund të kërkoj krijimin e komunave të reja serbe përveç këtyre të krijuara tashmë nga plani Atisorit. Këtu lidhet procesi regjistrimit të popullsisë me negociatat me Serbinë, nga se nga ky aspekt mund kuptohet edhe vizita e krye negociatorit serb Stefanović pikërisht në Prilluz, që është synimi i Serbisë për krijimin e komunës të reja atje. Kjo është arsye mjaftueshme që negociatat me Serbinë të ndërpriten më njëherë. Këto zhvillime po ja mundsojnë Serbisë që të rritë edhe më shumë ambicet e veta hegemonike qarshi Kosovës. Nëse qeveria e Kosovës nuk e shtyn procesin e regjistrimit dhe ndryshimin e këtij koncepti të regjistrimit, ajo do të mbahet përgjegjëse për gjitha këto pasoja politike, cilat mund të kenë efekte afatgjate dhe të paripareshme mbi sovranitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Ndërsa Kosova është përfshirë nga kriza politike dhe institucionale, dua të tërheq vëmendjen tuaj për një krizë
e cila vazhdon për 11 vjetësh e që zhvillohet në pjesën veriore të Kosovës. Këto ditë, kjo pjesë e territorit, e cila është lënë harres, pasi si duket qeveria ka punë më të mençura për të bërë, po përjeton nivelin më të lartë të kontrabandës dhe të krimit. Informacionet që vijnë nga terreni janë më shumë se shqetësuese. Situata e paqëndrueshme politike, si dhe fillimi i negociatave me Serbinë, i kanë dhënë kurajo shtesë kriminalëve në veri që të vazhdojnë aktivitetin në përmasa edhe më të rrezikshme. Me 10 ramaune, me të gjitha llojet e mallrave, po futen në Kosovë pa kurfar kontrolli. Kjo gjë po ndodh me ndihmën e disa policëve serb, pjesëtar të policisë së Kosovës, por edhe me bekimin e disa kolegëve të tyre shqiptar. Por ajo që është edhe më shqetësuese lidhet me faktin se kohët e fundit ka pasur rikthim në punë të disa eprorve të cilët njihen si kreator të aktivitetit të kontrabandës dhe si persona mjaft të rrezikshëm, madje të përfshirë në krim të organizuar. Miliona euro po humbet buxheti Kosovës çdo ditë nga këto aktivitete kriminale. E dëmi është po aq i madh pasi po çrregullohet tërësisht tregu i brendshëm. Por dëmi më i madh që po i vjen Kosovës nga kjo situatë në veri është realiteti i ri, i cili është krijuar e për të cilin po flet edhe presidenti serb Boris Tadić. Ky realitet i ri, i krijuar prej 12 vjetësh, në mënyrë krejtësisht artificiale, me këto veprime kriminale, me shkëputjen e çdo lloj lidhje me Prishtinën dhe me autoritetet ndërkombëtare atje, po betonohet nga dita në ditë. E unë do thoja në mënyrë të pakthyeshme. Ky realitet artificial për të cilin institucionet e Kosovës nuk po tregojnë asnjë lloj vëmendje, as politike e as ekonomike. Mjafton të shohim projekt buxhetin që s'ka ndarë asnjë fond shtesë, edhe pse veriu është themra e akilit për stabilitetin dhe sundimin e ligjit në Kosovë, po i hakmerret pavarësisë në mënyrën shumë djallëzore. Prandaj, duke besuar se pjesa më e madhe e këtij kuvendi ndan të njëjtin shqetësim, në emër të lëvizjes vetëvendosje dhe qytetarëve të Mitrovicës, bëj thirrje që të angazhohemi me tërë fuqinë për të ndaluar degradimin e më tejshëm të gjendjes në veri, sepse sot jemi shumë vonë, por nesër do të jetë e pamundur. Kujdesi shëndetësor kërkon shërbime 24 orëshe dhe këto ofrohen nga stafi mjekësor të cilët janë të obliguar të punojnë edhe gjatë ndrimit të natës. Këto ditë, infermierët që punojnë në ndrimin e natës janë të shumë të shqetësuara për faktin që është paralajmëruar se mëditjet e tyre për ndrimet e natës do të redukohen nga 10 euro neto në 3 euro neto. Për ata që nuk kanë provuar të punojnë në ndrimet e natës, do të kisha dashur t'ju bëjnë një sqarim të shkurtër. Puna gjatë natës është e lodhshme dhe ka pasojat e saj në sferën psiqike, fizike, madje edhe atë sociale. Keni parasysh rastet e traumave që lajmërohen në shërbimet e emergjencës çdo natë dhe paraqesin ballafaqimin e vazhdueshëm me shqetësim, dramë dhe stres, apo puna në njësitë intenzive ku pa ndërprerje duhet përcjellur tingujt të zëshëm të monitorëve e për aq më tepër duke qenë për herë të gatshëm që në rastin e nevojshëm të luftohet për jetën e njeriut. Bazuar në shumë studime, infermierët e ndrimit të natës përballen me më shumë rreziqe shëndetësore dhe të sigurisë sesa ato të ndrimit të ditës. Mungesa e gjumit kualitativ dhe pagjumësia kronike shpeshher shpjejnë deri te problemet shëndetësore dhe plokështia. Si pas një studimi të publikuar në Journal of National Cancer Institute, punëtorët e ndrimit të natës janë të rrezikuar nga infertiliteti, kanceri gjirit, kanceri kolorektal, smundjet kardiovaskulare, diabeti dhe çrregullimet gastrointestinale. Studimet të tjera demonstrojnë se gjumi i mangës shkakton më shumë gabime, aksidente dhe performancë më të dobët. Plokështia dhe pagjumësia kronike që janë shumë të zakonshme për infermierët e ndrimit të natës ndikojnë në çrregullim të memorjes, komunikimit, vëmendjes dhe agilitetit. Në aspektin social, infermierët e ndrimit të natës mund të rrezikohen edhe nga izolimi social, duke pasur parasysh se jeta e tyre shndrohet në punë gjatë natës, gjumë të nesërmën gjatë ditës, ditë e lirë dhe pushim shtesë për të akumuluar energji për ndrimin e ardhshëm të natës dhe ky cikël vazhdon të përsëritet çdo herë. Infermierët e ndrimit të natës janë nëna që duhet të jenë larg fëmijëve të tyre 7 deri 8 mbrëmje në muaj, janë të rinj e të reja që shumë shpesh do të mungojnë nga festimet e zbavitjet me shoqrinë sepse janë përkushtuar që ta kryejnë profesionin e shenjtë të tyre. T'ju rikujtoj se këto infermiere janë pranë foshnjëve tona kur lindin, janë pranë familjarëve ton kur ka nevojë për kujdes shëndetësor.
Në bot, kësaj kategorie ju kushtohet kujdesi veçantë, jo vetëm në kuptim të pagave më të larta, por edhe në kuptim të sigurimit të një ambienti sa më të mirë për punë. Ndërkaq tek ne, në vend të respektit e mirënjohjes, i shpërblejmë me ulje më ditjesh. Rritja prej 30% e pagave që është bërë për punëtorët shëndetësor, për infermierët e ndrimit të natës, është thjesht një iluzion optik. Do të thonë nëse më herët janë shpërblyer 70 deri 80 euro në muaj për punën e natës, tani tutje kjo shumë do të jetë 21 deri 24 euro, pra 49 deri 56 euro më pak se sa që kanë marrë më herët. Ndërkaq që pagat e tyre do të rriten për rreth 60 euro me 30% e rritjes së pagave. Prandaj këtë pamje nuk mund ta quaj ndryshe përpos një mashtrimi optik. Përderisa qeveria dhe pozita e shofin të bukurën, infermierit e ndrimit të natës nuk shofin gjë tjetër vetëse të shëmtuarën. Edhe që ndrimi lëvizet dhe ndosin natyrisht është që të mos përzihet privatizimi i PTK-s me bugjetin, këtë kemi thënë edhe më herët. Nëse lexohet ligji për ndërmarrjet publike, më thënë nuk bën të lexojmë atë vetëm tekstualisht, po të nxjerrim edhe frymën edhe logjikën e atij ligji. Dhe logjika e atij ligji dhe fryma e atij ligji thotë që ndërmarrjet publike, që janë në pronësi publike, e të cilat natyrisht kanë rëndësi shumë të madhe, edhe ekonomike, edhe strategjike për Kosovën, nuk mund të privatizohen pa kaluar vendimin në kuvend. Mirë, po kalimin i vendimit në kuvend nënkupton edhe një lloj debati për të, edhe trajtimi i argumenteve për dhe kundër privati. Ndërkohë që kjo tentim i kontrabandimit që po e bën qeveria kështu për ta privatizuar PTK-n ose për ta marrë lejen për privatizim të PTK-s pa e debatuar atë fare dhe duke e fshehur atë prapa zërave tjerë buxhetor, konsiderojmë që është absolutisht e papranueshme, se përveç që është shkelje ligjore, është edhe, më thonë, shkelje e logjikës demokratike për të cilën po flitet këtu se duam të ndërtojmë në Kosovë. Ne po e shohim që qeveria është shumë interesuar, më thonë, ta privatizoj postën dhe telekomin e Kosovës, dhe po shihet që qeveria është e interesuar për kundër fakti që edhe këta e din që ky privatizim është në kundërshtim të drejtë për drejtë me interesin e qytetarëve të Kosovës. Mi po me qenë se qeveria ka këtë zëll për të paraqitur dhe për të vepruar në këtë mënyrë kas të papërgjeshme ndaj pasurisë publike dhe organizatave të punëtorëve të Kosovës, konsiderojmë që kuvendit do duhet të ishte ai i cili e mban këtë përgjegjësi dhe vendos sipas përgjegjësisë që ja ka dhënë vota e qytetarëve të Kosovës, tyre deputetëve. Prandaj konsiderojmë që në asnjë mënyrë nuk bën të përfshihet ky privatizim e asnjë privatizim ndërmarrjeve publike përmes buxhetit.